Prokuroria e Vlorës nisi hetimet për shkaqjet e vdekjes së dy marinarëve shqiptar gjatë rimorkimit të anijes Norman Atlantic. Sipas akuzës, prokuroria kërkoi nga pronarët e anijes rimorkatore Iliria të gjitha procedurat e ndjekura për angazhimin e saj në shpëtimin dhe tërheqjen e anijes Norman Atlantic. Hetuesit thanë se është kërkuar paraqitja në polici dhe prokurori të gjithë pjesëtarëve të ekuipazhit të anijes Iliria për të dhënë shpjegime për shkakun e vdekjes së dy marinarëve Petrit Jahaj dhe Edmond Hilaj. Përveç kësaj është sekuestruar e gjithë praktika e anijes me flamur shqiptare regjistruar në portin e Vlorës, si dhe komunikimi me kapitenerinë e saj për lëvizje drejt anijes që po digjej Norman Atlantic. Pritet gjithashtu edhe ekzaminimi dhe këshyrja e trupit të dy viktimave për të nxjerrë shkakun e vdekjes së dy shqiptarëve. Nga ana tjetër, prokuroria e përgjithshme njoftoi se me kërkesë të autoriteteve të drejtësisë italiane, akuza shqiptare miratoi lejen dhe lehtësoi procedura për sekuestrimin e anijes brenda territorit shqiptar. Janë sekuestruar gjithashtu edhe varkat e shpëtimit që ndodheshin në detin e hapur mes tyre dhe ajo që doli në bregun e Semënit në Fier. Kryeprokurori Adriatic Lalla miratoi edhe kërkesën e drejtësisë italiane për tërheqjen e anijes drejt brigjeve të shtetit fqi, por pak kohë pas këtyre deklaratave bazuar në mediat italiane, prokurori Volpe konfirmoi për mediat italiane se tashmë janë në hetim pronari anijes dhe kapiteni i saj për neglizhencën që shkaktoi fatkeqësinë me anijen Norman Atlantic.